Nata e mbrëmshme për shumë kë kaloi qetë, por për 5 pronar të lokaleve që ndryshe. Këto lokale afariste që në cak i hajnave të cilat si pas raportit zyrtar të policisë, ende nuk janë të identifikuar. Ajo që ka dihet është se janë vjedhur në një vend 300 euro, në dy lokale tjera 2 arka e një telefon, si dhe gjësende tjera, për të cilat ka konfirmuar edhe zëdhënësi policisë kanun vesele. Policia stacionit Ferizaj të rrethorës 7 mëngjesit ka pranuar një informacion se në rrugën dëshmurët e Kumbit, në dy rrugica, kishin ndodhur disa vjedhje. Policia të rëndit e me pas edhe njësia e hetimeve, njësit e forenzikës, kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe nga aty kanë mësuar se në 5 lokale afariste janë vjedhur para të gatshme, gjësende, një telefon dhe gjësende tjera, ndërkaq policet i kanë morë veprimet e nevojshme dhe janë duke punuar që në zbardhjen e këtyre rasteve sa më shpejt që është e mundur. Aktualisht njësia hetimeve është duke mbledhur informacione, por ende nuk ka të dyshuar, rrjedhimisht as të arrestuar. Hetuesit e stacionit policisë në Ferizaj janë duke grumbulluar informacione të ndryshme rreth kësaj ngjarje, sa po të kemi ndonjë informacion, ne sigurisht që do t'ju njoftojmë me kohë, aktualisht nuk është asnjë i arrestuar. Policia e Ferizajt apelon tek qytetarët që të bashkëpunojnë me policinë, nëse kanë informacione për këto raste të vjedhjeve, të lajmërojnë stacionin policisë në Ferizaj dhe të dhënat e tyre do të ruhen në konfidencialitet. Këto lokale, ani pse të dëmtuara, sot janë rikthyer punës normalisht.